Ako së ndrohet masraf, kur thirrë musafir, me u asërvua 2-3 lloje të ushqimit. E në pjesën dërmuese të rasteve mbetet një pjesë e madhe e ushqimit. Qase kjo është një dukuri që urojnë shpesh të gratë. Dietarët kanë thonë masraf në ushqim është kur ti çet shumë lloje të ushqimit edhe han vetëm një anë, pyetin ose dy, tjerë ti lan. Ç'kjo është masraf? Prandaj nuk bën. Do thonë njeriu nuk është masraf nëse han deri sa të ngopet, edhe pse kjo është e preferuar. Do thonë njeriu më hanë deri sa të ngopet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë muslimanët i mjaftojnë disa kafshata për me majtë shpinën drejt. Mos me hes kështu i lakum për shkak turis. I han disa kafshata dhe mjaftojnë. Mirë po, nëse patjetër do të më hangur më shumë. Atëherë thotë mbush vetëm 1/3 e barkut. 1/3 le për ujë e 1/3 le të lirë për frymarrje. Kjo është domethënë ai peshorja që ka në sunat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se si me veprune me ushqimin. Prandaj njerëz kur kanë fillu me hangër ushqim shumë, ka, ju nështu smunjet. Për aso nga dhe nuk ka janë më të keqë që e mbush njeri ju, se sa barku i ti. Se pi barkët, lindin krejtë shumica smunjë, ose mune më thonë lirë është gjitha smunjë. Prandaj du të me pasë kujdes, pra, nësë me... Edhe nëse handa i sa të gopësh, nuk është mirë, nuk e preferu me gjithë, mirë po gjëna nuk banë, mirë po është mirë besimtari me përmbajtë kësoj dijet të cilën e ka ndosë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe këta që janë dietologa, që shë thonjë, nutricista që shkenë, ta kanë arrinë përfundim që dieta ma e mirë është kër njeri nuk ngopët. Sa do që ju përmbash, do thotë aty në dieta strikte që i kanë kështu më radhë, më e mirë është, ose që jepë sukses, kështu, do thonë, të pranu shumë të gjithë, është kër njeri jo nuk ngopët. Ta kjo është dieta më e mirë. E si dhe mos nëse këtu e janë shtojnë, a pëse na nuk do të me bo me këto njete, për shumë lagjerimin e kështu më radhë, mirë po, do thotë, edhe agjerimi ndihmon këtë aspekt, kështu më radhë, do thonë nga se njeri jo do thotë e pushon organizmin e ti në... To e ndobi që e pasoj njete, po nuk do të na njete me bo, njete në agjerimit do të me bo veç për me adhuru Allah. Mirë po, këto e ndobi që Allah i kalon që i përfiton njeri jo prej agjerimit. Kështu që, do me thonë se vendosën shumë ushqime në tavolinë, edhe e dente që musafirët nuk i hajnë ato, ose vetë kur të hanë, e dente që nuk i hanë gjitha. Do një hanë, dy tjera dhe që kimi këqyrë. Ata kjo është masraf, i cilë është indaluar në islam. Allah subhanahu wa taala thotë, më kullu më shërbu, vë la të srifu, hanë edhe pini edhe mësë e të prani. Pa mësë bani masraf. Masraf është me të prunë. Shë që të lejoti me hangër dhe me pimi, po me ba masraf, këtë mirë nuk lejot. E do në pas, pra, kujdesa dhe gratë, pa dhe burat, që mos me hedhë në tavolinë ose mos me vendosë tavolinë ushqime cilët nuk kanë muhangër fare. Se kjo përveç që është masraf është edhe një lloj mendjemallësie. Do thonë është pasim në shtaj popoj e tjerë. Se këto gjëra të muslimantë, si në mos të popoj e nuk i kanë të njohëtur. Nëse këthejemi për juën para lufte. Nuk e pasë si lloj masrafin në sovrat e shqiptarë. Po nuk kanë një ushqim kryesor, tjerët, të thonë një kanë, edhe ketë kanë hangër një vendbile, e musafirë në krejtë. Nëjse, përveç kur ka pas zjedla, kështu po, kur ka pas pite, ose kur ka pas orez, ose dishka, krejtë me një tëpsi kanë hangër. E kjo është prej islamit, kasi islami në mësën që mus munda gjatë ushqimit, me hangër gjithë një vend këtu, që atë është bereqeti. E disa njerës ka nërë, ju në kute për i kamerë, sa nësëm ka thonë, së po kemë bërëqet në shqim. E ka pyrë, nësëm ka mësë po hanin damës, ka thonë po, ka thonë bashkoni në shqim, atër ju vjen bërëqeti. E kjo në damës, në thonë damja ma madhe është, kër nuk ullin hishtë sofer, antarët e familjes. Ose se li hanë vetë, ne një anë i hanë ora 7, tjetër në ora 8, së qështë qonë për i gjumi, tjetër i në ora 9, dikur së hanë hishtë, në shtatë deri sa të vjen dorë. Kjo është nuk ka bereqet në atë shtëpi, ose në ushqimin asaj shtëpie. Pastaj ndomja tetë rrosh kur ulen sofër, mirë po ndahen kështu me vetë. Do të thotë se cilë, do të thonë sa që
Të honë edhe pitë të tash, së është kërë heqë e nevojshme, i ndojnë. Të në marrin copën e pitës, prej tepsis, e qesën pjatë. Ajo, ose flinë, ose. Qa është e nevojshme me ndoktën? Ska kur farë nevojë. Hajtë, nështë ta kuptohë të gjela, të supa, dikush gërditit, ose kështu në mirë, po gjërat që do më honë. Nuk është e nevojshme me ndo, pëse me ndo. Po është prej sunetit me hongër gjithë në një vend. Një anë, ose një tepsi. Ja, mos me fillu ushqimin prej mesit. Se për mësëm ka honë për e qetis bret në mes të ushqimit. Nëse ti shkon e hanë prej mesit, e merë për e qetin. Kështu që kërë të zbret, që që kanë shpiku djetarë të ushqimin, e për e qetin mes të ushqimit, a i shkon duke u shpërndo, ka skajet të ushqimit. E kështu kërë hanë se cili para vetit, të në prej fillimit të ushqimit, të që ka para vetit, atë e se cili e merë një pjesë të për e qetit. Atë nëse shpejton edhe hanë prej mesit pitës, për shambull, që i dojnë ati kulacit, atër e ke marrë këtë për e qetit. Shë që të regla do të mi ditë. Edhe, do hanë, ta është më këthejnë prap të pytja, do hanë është masraf, nëse, për shambull, që të shumë ushqime, a nuk hanë këtë ushqimit.